Ka siel nevojën e ridimensionimit të planeve zhvillimore duke i shtrir ato në nivel rajonal. Në durës është zhvilluar sot takimi konsultativ për programin e zhvillimit të rajonit Tiran-Durës-Diber. Programi për zhvillimin rajonal në Shqipëri cilësohet si një përpjekje e përbashkët dhe e vazhdueshme për të mbështetur reformën për zhvillimin rajonal në vendin ton, ku një asistencë të gjërë kanë dhenë dhe japin edhe partnerët ndërkomtar dhe qanarisht Agencia Zvizariane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. I pranishëm në këtë takim ka qënë edhe kruetari i bashkisë durësit Vanjush Dako, i cili gjatë për së ti, ka theksuar ga dishmërin për të përmbushur misionin e programit për zhvillimin rajonal, që është kryimi rajoneve të forta, përmërsimi i potencialeve të tyre dhe kryimi të kushteve më të mira sociale dhe ekonomike për qytetarët. Gjatë këti takimi të pranishmit, kanë vlerësuar punën e kryer nga Agencia për zhvillimin rajonal në këto dy vite të kryimit të saj dhe rolin e rëndësishëm si institucion ekspert për zbatimin dhe arritje në objektivave për politikën e zhvillimit rajonal. Programi gjithashtu synon të rrisë kohezionin rajonal të reduktoj pa në përdorimin e burimeve, të rrisë produktivitetin dhe standartet sociale e mjedisore.